Ardit, a nxjerrësh kështu nga situatat edhe në jetën e përditshme? Tash, se për çfarë situata bëhet fjala, duhet do me thonë nuk generalizohet ku krejt këtë çështje. Alba, Alba, ose nalesh, ose lirisht mundesh me lëshu venin. Që ka që po të thamë? Ti nuk je komandanti im, o diktatori im, që të më thuash kur të lëshoj vendin. Kështu që ti në rast se dëshiro, mund t'i përgjigjesh pyetjes. Merrem unë me ty ma vonë. Bujrum. Ardit, a nxjerrësh kështu nga situatat edhe në jetën e përditshme? Arditi, do me thonë, ka formën ma të sofistikume të mundshme me dalë prej situatave, po gjithmonë mënyrë logjike konkrete. Nuk kom tentu as këtu, as në jetën e përditshme, sigurisht, që të mundohem të kamuflohem nëpërmjet situatave, prandaj, do të thotë, Arditi si këtu, si jashtë, është definitivisht i njëjtë, pavarësisht mendimeve të truve të dobta që dikush i posedon, e që nuk është në gjendje me kuptu Arditin, se mu me më kuptu duhet shumë kokë, normal, e kom fjalën për disa prej banorëve këtu, prandaj Arditi është shumë rregull dhe jemi okej. Po pse e more për të keq, mund të jetë për të mirë kjo po, pyetje. Po, po... S'është aftësi ta nxjerrësh në mënyrën si e nxjerr po, ti. Po jo, ti që po zgërdhihesh. Ti je definitivisht e pacipë. Vdiq. Kesh, kesh, se je tu e tregu veç ftyrën tone, edhe nivelin që e ki. Sa Arditit si bon vërs, ti e bindun. Po po më dhimet ardhmëria jote që me këtë nivel ki me përfundu vetë, pa diskutim. Next, pyetja në vazhdim. Mu gjetë burri, s'më intereson gjë tjetër. Mua që i të ma shumë. Vazhdojmë tutje.